Par mina, na japi një experience. Unë, me thënë të drejtën, kam qënë me shumë fatë, se Lili është, ka qënë një vjerë shëmbull. Nuk është se kam patë këtë vështirësin dhe nuk e di se që do të thotë që të kesh problemen mardhënje, duke qënë se ajo më kam mirë pritur, ka qënë shumë e mirë shënë fillim, shumë e mirë kuptushme. Danë gjëra me zeni, për shumë, e merë në telefon zeni në dark, ose gjëra që ka ndodhur gjatë ditës, si ka mardhënje, apo e kam shumë e gocën? Jo, zeni shkoni të konë, ne mundohemi që shdo fundjavë të kalujme ata, kur kemi mundësi, dhe unë, do më thënë, kam një mardhënje që realisht të dua, si mamin tim, kam mardhënje shumë të afërt me Lili, sepse është përveshë që është reguar shumë e mirë, unë nuk mendoj që është vetëm bashkëshorti që të regulon mardhënjet, më thënë të drejtë. Nëse ka probleme, është ai që i regulon. Nëse ka probleme, po unë mendoj që kryesorja jemi ne dhe vjerra, do më thënë. Kur shkon mirë jemi ne, kur shkon keq, pastaj se... Sepse ideja është e tillë, po duhet të bësh pak... E bërë lidhjen direkt, Armina, ne dhe vjerra, direkt. Po të dyja, të shikon, edhe burri në fije, tamam. Të dyja duhet të tolerojnë, të dyja duhet t'jenë mirëkuptueshme, edhe... Që mos ndikojnë për keq, është fjala. Tolerante, të kaloj kohë, të japi një farë rëndësie, të kërkoj mendim, po edhe vjerra nga ana tjetër duhet të tregohet e hapur, e dashur, e mirë, e mirëkuptueshme. Ke ndjerë nuanca xhelozie ndonjëherë, se tashin nuk asnjëherë. As Klea, shikoj, as